Qysh mi ja bo be me nxon venin e bile diçka venin e 16, 17, 18. Hi, my bro, hi, my bro. E, o, Kesh, ku e ka hap adresën ti? Në Amerikë. Në Amerikë, po unë e kam Jo. Zvicër, po ti ç'tem dole në vend të parë mu këtu ku po të shifsha unë, se unë e kam Zvicër. Në të. Ti jen rank list Shqipnis, Ballkanit, bro. Jo, unë jam Zvicër se jam me TikTok Leos. Se është hap Po, Zvicër. të kanë nxjerr rank lista në Ballkan, Shqipëri. Po ç'ne o vëlla, she, a më Shko, shef ti në rank kush list? a i pari? Shko te rank lista, kush a i pari është tash? Një sekond, prit. Ja sa dali, një sekond, ka dalë një muzikë Spotify, çka është? Prit, Pse s'po del o vëlla? prit se Ja, të. tani, ja. Ja, tashi i pari këtu është Mekse, se si e ka kjo? Mekse, Meksikanas. Mekseb, është ajo, është Bella Mafia, është edhe Good Girl. Do të thonë Good Girl është në vend tretë, Bella Mafia është në vend dytë, kurse në vend parë është kjo Mekseb, Këtu të 2016. unë është, këtu të unë në vend parë është njani që ja u hangër të karin ty edhe Rezartit, edhe bolet ja u rruft. Kush është ai? Po ti ti shoh o vëlla në këtë rank listën e Keshit. E, Po ja u kush është thojnë, del rang lista jote? Më kush është tani që thotë? edhe neve, thot Pablos. Po kush As është? ja u thojnë komentuesat, se s'du me përmen emra. Kush është ai janë? Më na thoni çike burr. Ja u rraft bolet të dy. dhe. Po kush është ky princi më? A ja qifsha fisin. Më pedh ja qifsha. Mos e prish gojën më burr se Po ku mos e prish gojën del kong këtu, a gjumni me gjumni. Ah, ah, Po qysh të O nga. Kesh, qa vendi je ti o vllai? Pastaj, Unë po dola shek, në dëgjoj. vend dytë me 1.5 milion pik, bro, tash s'kam lujt. Po ai Pastaj sa ma ka i pari? Disa karë, sa 2.5 milion kishte. Femër. 2 milion, është femër? Është një grek, e kishte 2.5 milion pik, unë 1.5. O vlla, shkojnë të ditë një, o vlla, mi qëjtë mu 1 milion pik. Si kur e mi kthy me shku mja gju ndaj Semit ose Aleksit një LP. Me shku mja gju. Po, po. O pa. Mi qëjtë, a mi qëjtë 1 milion pik, po, mi kthy në coins edhe me shku mi LP Aleksit e Semit me thonë mi gjujnë double. Edhe që është të bëna Ai Alban luan shumë Print. kazino, thot njoni. Ai Alban Print. Pizza ka shku 50 euro, o djalo. E, a di qa kam bo në plan unë, me karikua, kupton, me karikuja 10-20 milion pik me i gjujt, e më duhet them gjuni të refishin të shi. E që është e kinja, që Jo, është. që, e, a di qa do bë, do marr lek borxh, do marr lek me fajde, do karikohem e do shkoj ke Semi do t'i gjuj 10 milion pik, a kupton, kur ta kot, shu vetëm kot, edhe i them mi gjuj her 3, mi kthe her 3. Te tjetri, te tjetri, te tjetri, edhe të marr ato lekët, laj borxhin e tjerë t'i fus ke tu, preta ka xhep tu. Bravo. Këtu mrena. Po nëzë ka shumë në xhep, po të ishe minus. Po jo se i fus edhe ke dhoma ca aty ke dollapi. A, më shek, më shek. Në se mirë, thonë. I me që më është të qoti ke për E, dhejtë. o çuna, me që e bo lojën e madhe, na gjuni ka një avion më burr. Se po bihem që apo t'ja gjuj unë ka një avion juve. Po, do del ti që më vesh një lule. Le avion. Nuk Po duhet, Mr. ja, Bile ma. se i ka shku më gjuja shikit i avion, të kam. Po e shaka më rëmshi. Le, kush gju ky e? Mr. B, nëse je i karikum... A, Mr. Bean janë, thash se the për këtë, se është Jo, Mr. Mr. B, Bean, del Mr. Mr. B, quja një për mu Mr. B. Jo, më Nëse shoku, i më karikum, veni njerë siklet, ju më vlla, shoku, unë e jem, kërkova juve. O do nëse i karku mu Unë jam Mr. live, B. o vlla, si me ta gjujt një account kam. Po, dhe, mos, më ka dalë të she, ka vlo, ka dalë se s'na kari për ka një avion në burë. Se më repo nxef, është, se më repo nxef. Prej vesh pa, prej Si vesh më pa. repo të trano, o gjalo. Ne të pa të në ish një avion se lonë ti. Oke, shpëlhet ma gjuja ju, burë se ma tek. A, le kësh me ta gjush? Jo, o zemër, qa Ha, s'ka hu shku pa kesh. avionin, se të ta gjuh kesh. I du, Unë do rri live tu sa dilni ju të dy, unë e duka ju të dy, dy avion, a kupton, dy copë, shu të përplasën. Xhesa ma keni dhonë dreka, do ta ha nesër edhe u bë. Mr. B ja vjen ta gjunë, o bro, një avion. E Që një avion ekipi i Shadin, edhe një ekipi meje. Ja që avion pisliku jeti. Ta zemër, o Mr. B, Një respekt. ekipi meje është shok, një ekipi Mr. Beast. Po pse tallesh me Alediun në burrë? Se tallesh me fukarajnë në burrë. U dëshu, që në bënë me njerëz, avion rrëzon. Do të kam pasur la qen. Avion rrëzon të sheikut, bënë me. Sot e kam pasur bro me këtë rezortin, e kam rraf. Po njerëz, bënë me me sheikut avion rrëzorti i gjun. Sa i na qi emër dak, më rëf shije. Sa ta e zemrën e zezë e ke mër vlla. Për zotin. Me po zemrën e zezë, këqyre, ta ka zënë një sen. Hajde. Me pos, jo, jo, gabi. Me pos zemrën e zezë sheik, dëgjo, nuk do isha këtu. Po prandaj pra se e ke zemrën e zezë si aty se ta kishe zemrën tamam dhe ishe vend parë, a kupton? Si ç'doli keshi. Kish, po veç qyre të unë veni por është 16 O Elvir, Elvir, love you Elvir. E o, o kesh ku ngeli ai Mr. Bia. Mr. Bia sa të karikoj, bro, sa ka i ba banka, ka del jashtë veç për ty me me fut kartën e bankës me ta Ej, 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 ej. Jo, jo, Lan jo, ashtu me të më zorën rëp Për zot. Rëp të. Turbo. Rezart. O, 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 o Mr. B, nëse, nëse e ki larg petrol station, o bro, vetëm just be patient, thot veç duro, thot pak. Ka thu dire, më rëp shi u boka nomi këne ka undësh. Avash, avash, o bro, edhe po si shumë live me ta, ja gju një avion, kam vlla, kam zemër, thank you. Gjuni, gjuni sheik, se meriton Allah na e kësë, edhe bërë shtëpia, ko vlla dhe i duen lek të vlla. Po shoku, gjuhi ti për vete leti gjuni gjuni sheikut dëre. Qa kari me gjuni? Për zotën është Ka kari me gjuni për vlla se ka shku 800 pikë si qive mot. 10 minuta max. O sheik, 10 minuta max. a 10 pret? minuta, s'bjen më shumë me nejtë, o vlla, me neve shto. Ki so për 10 minuta, se edhe vjen ai shoki jem i ta gjunë një avion. Kur ta bon zoti risk, o dak më që ta bon zoti marr. Pra ne thonë që e ka jem thot vetë menja truni futu live, a kupton? A beshe rezorti ta nisi kërkesën. Rezorti i keq. Kush ka thonë për ty që e keq më? Jo. Ja nisa dhe unë shpar, po s'ka po. Kam thonë ne e keq unë për ty edhe I love you, Unë ta kam thonë privat vetëm mos i shaj shokët e mi që rri unë, apo mos u shaj, mos u bëj se... E, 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 mos të më shoh mu kërkoj se nëse shoh kërkën e për... Për kush të më më shoh, Allah, zoti ja boft. O, sa vet ky live o sheik? Ha? Sa vet ky live? Po një dysh duket tu se më ka ikë kjo tjetër, nuk e di se sa. O çuna. Po, sheik, sheik i ka live për momentin 275, 435. Vetëm një dysh duket. 435. Pse 435 ti i ki rrenc? O të kesh mëne, shëmje të më nuk më qitë kesh, ti i ki 366, o vlla. O vlla, unë, unë i kisha dhe më shumë, po vari lesh të i. O rrez. O Ja të shë erdhën 300. O, o rrez, po nuk rren kjo. Nuk... Sheve të në, 4800. Ja të shë erdhën 300, e kupton. Ja, Rezarti ka 195. A, zoti, Ja po gjeni ves. Veç Rezartit jo këshërë një. E, o kesh, Rezarti ka dali, ka hek lek, ka ka thonë, po po vjedhin akaunti se e, vetëm ti të fut Ama dost e ki Don Vidin apo Nojzin, të dy i kam Kallzoj e shej, po shpejt i kam qitë. E, vetëm unë të njof ty. Ma shpejt i ke qitë lek se sa ke hap live-in. Për herë dytë. A pranaj doli mi qit lek mër pisa. Po po, e, o, kesh, më vdek, tha, po pse çka kujto ti ta kisha bon si ty, s'kisha, si kisha qitë? Po sa frikë është se ta vjedhin o vlla. Janë Vdek familja ta vjedhin. E, jo, është ti she. Ti unë po kam frikë edhe që të 1000 dollar që i kam unë është ti bëj screenshot që i bë. Mirë ta vjedhin, po edhe të bllokohet o vlla, e mu blloku mu me me Po shë, 2000 dollar. unë po kam, unë po kam frikë edhe këtu, këtu po mi vjedhin. Edhe çto çto. Ja, no. Ja, po ku i ke 1000 dollar burr, se ato tjera ti ke heq. Futja e luat nga sheiku. O kesh, po pse s'e mor mo vlla me lojra me gjona të ndoja, por se ti ti atje në Angli ke pas shi motrën, me rob shtëpi. E, ka një ki veç për qëtë lafë që e fole, lo, një avion e ki. No. E, mo, mo luj koqe. Ale dhe i loje çuna Mos se u shit dola. mangu. Do dalësh o kesh? Po do dalë rob se do O çuna milioneri vllajt, po të presun po dole pra. O, si s'mo she. Të vjen ai miku. Ma, ma, ma luj kara. Apo më luj karët e ja, ja armofsh. Armofsh atë sallë. Yes, Elvira. Vëllai knos da E, me kshu, gjithë kshu, Me sheikën ka lezet se ka muhabet sheiki. Po, bun. E, a kështu fol Blerimi, Blerim Destani fol kështu. A me rrabe gjalo kara, fol Blerimi kështu, me rrabe më luj karët. Ja, ja. Po, E, fol po. me njerëz të, fol me njerëz të... e, Me rëfshi, E, të- nuk flasin kështu, a kupton, po makinës i thon rrab, a kupton, me rrab do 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 ta bën një kruk me rrab, më luj, Bler- Bleri Med, respekt, o, bro. më luj capin. E, hopi tuta kishin që do i mja thy, TikTokin të me nol. Qysh? Ishi keshi sa i tha ble që do me dal me 100 lekë të shito. Do me dol direkt, do do. Mos u mërzitni, mos u mërzitni. E, po të shi, po që... Jo, o vlla, do të vjen me na respektu me ka një avion, mo e men të Ka, kam, kam u qu nesër në orën 9 mjesit me shku me një varrim. Ku i hak kari keshit për ka një avion me na gju mu e ti, o vlla, që tash Jo, ka thënë. vlla, Koni vetë, ka vlla. Po për zoti kari si hanët, i jo, jo që po komentoni s'ta gjun kur, vallahit ma gjun. Ta gjunë, ta gjunë. Edhe ja gjuj dy, pa ja gju se lo dy, bro. Që? Ue, ti jo gjuj, respekt o kesh tryt zoti. Nale, o Nuk kesh, e gjune, di. nale, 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 gjune. Nale, Prej kesh, nate, se hape o, Dy lojën, kom e apo ti gju. Dy ja kena, ka dy ja kena, shek. O, mos e rruni karin se vija u gjuj atë aviona. Fleni Jo, jo, qetë, mos hajde, okej, të bën ngacmojna, jo, jo. Unë ja u Jo, unë më ta, do po ja u shoh, më na gjuj, prish shi punën, qa më na thot hyn. Mr. Shi qa thot Mr. Bia, unë do ja u gjuj të dyve, thot kaj avion. Nga Po kesh. jo, Jo. ma, ne du nga Mr. B, ne du nga ty, o vlla, tash më na vëm ciklet me Nga një. ke- nga Ja, ja, keshi- të keq, o do Mr. B, ja, respekt, o Nga do, po kesh i përteje. keni, thot, o vlla, qa keni? Po do, po do Respekt, na me po. bosh screenshot me thonë që kish erdhë në respekte me Mos, përmend çdo mos natë. u mërzitni, o vlla, me për Me kesh. përmend çdo natë me thonë Shifne, që për shifne, kishit po na vinë avionat e Putinit. shife ku e kam, shife ku e kam këtë vllajin tim, këtë milionerin këtu, vjen e ja u gjun, ka një avion, i keni nga ana ime, thot, nga keshi i keni të dy. Sha kërkoni nga Jo, jeta jo. ma shumë. E, ja, kesh. O mu oj, ka vlla, se oj, s'kam po më ti, oj, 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 E, shife, e, o kesh. I ka 1000 dollar aty, e ca tjera i boni janë netër, si do dhe një avion, apo Po, thonë, e, po, pa ne më dojnë thotë që njerëz, është o, e o avionët që she, njeriu po më dojnë s'kopa ta se Po, e o me kesh manja, pishe Po, sa fol. si jim ka, që më i gjunë njerëz. Nuk Unë kam Se si tash di, që o, ma ma, po gjun. njeriu s'gopa ta se e me lek, ti kisha bona ishte Po, ksa ke vlo, po mi ti. gjuj më burr njerëz, po më dojnë më vlo, po të pëshujnë të Po arsyeshme shi që vlla që të dunë, vlla. Po, O, tash ti po, ç'ki ç'ki ti më burr? O Rëzak, Ç'ki ti? mbylle, mbylle live-in atë na gjuj ka i luan mu shikut. Na më burr, si qa detyron tash kë për ata vjen. Si qa do të me bone, mu më ne, ma mirë mos ma gjuj, mos ma gjuj, e bëm O bitë. fani, respekt, o bro. Se po isha bërë qërën, se të desha që e kthej me Po avion. dhe me ra në dorë të rezartit. Po vllai, të desha që e kthej me avion, avion, mirë. Po për që e kthej në anën. A kupton ti, e, edhe lekët e tjerëve le- i dhimbsën, imagjino pas lekët e veta ky. O jo, jo, oligone më supporton, o dio, bo djali i mirë, më dën o njerëz. Jo që po komentoni, më nëse djali i mirë oligoni. Ka bo becin. është bën Ka djali i mirë. komentu, po ka ka bu djali jem. Nuk më bën dëmo. Partën. E ka po që jem djali i mirë, o vlla, djali jem. Prandaj Po, po. orë të boba, tha, po më mundëso më. Thash ta mundësoj E kishte- dinin. E kishte, e kishte diskutu edhe në lagje biles këtë muhabet. E, pro. Krejt, krejt kena drejt me gabu. Jo s'kena drejt, po gabojna shumë, s'po me gabu me qëllim. Huligan mos e presh me dhim, dhe bi gabon pa qëllim. Sa i që e bë gabime me qëllim, ato do të me myt krejt stëps, hu gardhi. 113.000 veta më kanë pa live-in, do më thonë dy Bravo, stadiume o, të ku, San ku, Siros. ej. Ma E. ne bravo, ma ne bravo, zoti i madh, bre. O, kesh, a ke adresë të re ti këtë? Mos që ne më duhet. vlla. Po si mi a bo mor vllon? Qa ka ky më vlla? Edhe pak o burr, e nxo venin e në që në në mejtin në më qëtë në burr. At, atje është problem rëp të motra. Po qa janë këta këtë njerëz o vlla? Është problem atje rëp të motra. Tepër problem o vlla. Shumë problem. Si mi a bo Një mor? Ai avioni, ra ai avioni? Do vi Prit më avioni kur, shik, prit ta më premtoj. soper se vjen ai gjunjeri të lu qyshina I ka rrezar shik, ju Ai fol përqafoj. një herë Hajde, njeri, valla, lujt respekt zoti. o kesh, love you, ciao. Respekte. Love. Hajde, lovin, hajde, mirë. Rre se vjen ai gjunaj, s'na rrenë Po mos vuni, me a gjush dhe vdekshën, hajde gjush ti, ma përgjësi. Ore pte motra ka me na i gjutë të deve ka Po njave mi po po jeqaj. se gjuti, ama përgjësi ti, a vje gjuti. Po, Sigurt. si një një që bojnë di. Në qose se gjuha blok, po më dole nga fjala mu, ha blok shoku. Di, di, ti Po unë jam që mësu me njerëzit që më dalin nga fjala, a kupton? Ju fus blok, se s'merrem me to. Ta kesh bë njerë që më qetë me numër të Amerikës, o vlla. Sa lek bon avioni, po di gjon sa lek bon në burr. 55, 55 dollar, o vlla. 60 55 dollar. dollar. E sa merr? I merr një 30 herë. 30 euro. Jo, më rëllon një 20, një 25 herë, 23 herë. I ditë punë i thonë. Alhamdulillah, shok, është i gjunë. Imagjino ti Ti ke je thonë ai, imagjino ti ke thonë keshi, pa i ke mos ja gjuj fare, pa i. Por, e, po, po, dollë, kështë gjame në, imagjino, thot, O va, po unë jam i djallëzuar se çfarë menoj, a kupton? Menoj edhe të këqija. E, i gjëmelja. Njeriu ka do të menu edhe të këqija të rezart, jo vetëm të mira. Se i kesh. 212 persona. E mund që i ka një varë në ora. Ka dek fama aty o rezart. 215 vejt, 3 të natë, si më ka dek fama? E kry punë o vlla, 211 veta Allah ke. hile, o she, kalujna me najtë dënim i shtina me keq. Jo, unë po pres atë avionin e do dalë kur. Qa thotë të luj me ty unë, pa i ik më shoku. Nuk luaj me ty se ti ty gjujnë fort e ti u shpër u çon live-in a kupton. A, Për pa ne- zotin s'pe shpërndoj, Jo zoti më ma shoku pe se se jo më bëj dënimet, po jo më vlla se s'boj unë dënimet Po se i bie. mbroftë, po mbroftë Allahi më burë të shpërndofsha. O vlla, si të më gjumë fort mos ma moj dënimin. Po jo më shoku, jo. Po kupto më Po burë çfarë dënimin. dënime se shive motrën se është është ora 313. Ush, Ma rëndë smije. fiks 313 o vallahi. Do me na çun 313 ti tash. O çuna dhe i lule, dhe i lule, rrifeni pak të. Ja mo dallë, është be. Po shoha 3:14 o shoku të luaj me dënimet tash do njerëz që rrota kari këta që janë budallë. Është budallon tru, o vlla kërëm. Ka lindë, o vlla tru. O çuna dy lule o pa blok, o klaj. Lidhe pak, te lidheni pak mos bërtas tash se çohet daja vari lër. Një dorezë e gjunë, një kstresh edhe ja lidh një zhive Bravo, në kenë bravo dorezë. jo ksha zemër. Myteni. Myteni pa bloka. Lidheni kë. Sht. Të të është i kstreshi. Gjuje e shtash, Nora. Fut në dorezë tash. Fut në dorezë tash, mëtne, patron shire. Futu, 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 futu në gjithë derë tresh o çuna. Jo me dorez, o shok, po jo me dorez, se jo me dorez. Ja, ja më luaj plate. Futu më në njërin e snipe, po pa bloka. Për 3 për 5, për 3 për 5, për 3 për 5, për 3 për 5, çu për 3 për 5, për 3 për 5, për 3 për 5, për 3 për 5, oj Nur, gjuj diçka fort më Nur. Qa lypsi keq një ata kur është mirë. Oj Nura Muça ajo e shikneke. A je Nura Muça ajo e shikneke, oj Nur. Qofse je ajo e shikneke, është, a je ajo, gjuj diçka, kofsh kush kofsh, vetë e birë, për ves birë, apo një, apo mnin, mytat e vetë. Yyyy, Luan Univers, yyyy. Luan, o më qut Luan Univers, o Po më duro, o qut. pa bloka, futuni gjithë bashkë, po më merr shimin në rraf ky, e kupton ti? Jo, s'jam që ajo prit se kesh të mush, o po mushet një farë Po nure. ti je vesh për kësi senesh, nuk je për sene tjera, ti vesh më hongër kësi senesh. Oj Nura, që të regoj që kam e më Ti qut, ala, ala i vogël je. Oj ti Nura, gjumi katër rusa, katër rusa, ka 700 pikë, a i ki? Që i harë qa lypsi, mori 5.000 dollar dhe shi do dhe 4 rosa. Mori 6.000 dollar për shoku, do dhe 4 rosa. Si si e punë, po, si si e punë. Si si e pa fyr, po shoku. 6.000 dollar do dhe 4 rosa. Po valla mbylle live mos hyj mo live për sot është ose i shife mo do mi zhvat njerëzit e. Po të na më çan lyp, çan lyp pasetër jeti por da. 1 milion pik do dhe 4 rosa. Pik, po sa. 11.000 dollare. U Alin pa bloku. O snipe, oj Nura, snipe, oj Nura, snipe, oj Nura. Mo! Atje me të rrojnë me fshes për jo shtëpie. Bje. Big up Nura, të të lidhi zhimi, 1-0. Që shka ku thjesht, më, më vdekshin rob na e mori lojën. 1-0. Vazhdojnë. Ja, mo me të rraf ky, e, ka bo 11.000 dollar, o pla. Ka bo 11.000 dollar, edhe po kërko 4 rosa, a kupton ç'a bëhet? A kupton Po sa t'ja, turp po, është? po t'ja rosa, oj Nura, po t'ja Vetëm rosa katër do, rosa. shit. Po t'ja rosa 700. Pa e, pa e them unë njeriu, sa më shumë lek ket, aq më shumë kërkon, se nuk gopët ndonjëherë. Dhe kur i ka 11.000, thot, pse mos i bëj 13, pse mos i bëj 12. A kupton? Futeni lërë tresh më rëfshin, futu më në kartë der lidhe pak të mos e ngjojmë zonin këtit më burre. Po ka bë 12.000 dollar më dakçia modrë. Inshallah i po dhe i qinëlla, po ky ti kisha po unë 12, po kisha mbyll live më rëfshin, s'kisha paja 2 javë live më rëfshin. O llojë si një mësu me pos lek në përdur, prandaj. Po jo mos isha fut ai, nga 2 ditë si isha fut, isha vetëm me Prandaj, o lloj. Prandaj shife ku shkon zhiva. Po Rezart, sa lek kam pas unë Rezart, unë parët, i kam pas mbajt në frigorifer me Rosa, tepsia. fut në, fut në, fut një Jo, rosa, thua që le rosa. fut thua 42 pikësh. I kam pas fut në tepsia parët, keta euro, keta. Bravo. Edhe i kam Rosa, pas po fut t'ja në një frigorifer, rosa. apo din? Në frigorifer i kam pas Rosën fut. 700 pikë, më vëlla, 700 pikë, rosa kushton dorez, më. Po çuna, futu më njoni snipe, më vdekshin, jo, pse s'ju shoh fare ku jeni më vëlla. O Lin, do va blok, ku të herë snipe më burr. Lidhe pak të më rëfshi, mos e ngjojmë zonin këtit. O Talan level që në në më. Vetëm sniperista ka mund të shoh, vetëm sniperista. Një mam një mora njerëz krejt bashkë, mora të në zobile diçka që të, o njerëz. Të marrë bile diçka e shtu. Kam 4 vite në rrjetet sociale, një karrike se kam ble, si që kam ble ky, e kupton, një karrike se kam ble, një kështu mbrapa se kam bo, e kupton, futur lart makinë. Po vlla, e di që so që e ndrejën e kështu nalt, po shkejt që i ndrej kështu sto gjithë. Ne investoj është ku me i puna. O, Rezar, ti o vllai im, ti rri me 50 veta live, me 100 veta live, a kupton ti, si e audiencës ti, a kupton ti mund të jesh i lojrave, po i audiencës nuk je. A kupton? Mos e mos e edhe paga e mi audiencës e. I në më më i të Ti ku keni lojë të madhe, ty një 2-3 mijë veta live, ta bëjnë qefin aty. Ta tregojnë aty edhe pak, edhe pak. Aty shkon ku ku Po ko ken ko keni më bë krejt, keni me kop flektë juve, keni mi nuk që shkam ju ka me marr këtë. Po më rëf shpie mu bë qefit të kesh 10.000 veta live, po ti s'di mi majt njerëz të shoh. Të gjë vllajin tënd që ka me mojtën e shtë njerëz. O i vllai dhe ju kom bo baja të njerëz me me ke ftyrë Mr. Bini. Jam të menu ditë e ditës me dalë në ftyrë o shok. Kur dalën me Po ftyrë më ki dal me takon. ftyrë atëherë do të ikin gjithë. Dëgjo, ej, dëgjo, pse dëgjo vetë diçka. Më dolën me ftyrë që që e lujën me ndjenja, që që bëjën e këtë, për zotin. A di se për, o, keni me qojt, o vëlla, keni me qojt. Ja, po po dole me ftyrë do të ikin njerëzit o burr, se jam mësu të pa me ftyrë. Ju dhem pak këtyne, ju dhem shumë, o vëlla. Jo, më rëf shpie mos më dhem fare. A mo jo sheikut, si dhem sheikut, sheikut, si dhem se... Shpie mu bo qefit të bëj 30.000 dollar në ditë më rëf shpie, inshallah i bëj 100 në ditë për kokë familje, 200. Shumë Po sa më burr, lart. ku me Jo dhe ti. që ta lejojnë, o vëlla. Po, rëndësi ka që të bosh lek, a kupton. Ore, ku janë ato avionat, më vlla? Më rëf Bënja shirë kesh monët, prit ja bëj shirë kesh monët. Si bo ky, thu ti është Edi Rama, thot Joni. Ja më, po s'ka një. Ja më se Rezardi nuk është çuni keq, po po përzihet me intriga ka herë, po a do më duket si Po intriga. mpusin e burr, po mpusin. A i ka mos u futën, mos u përzi me intriga. Le ça thon po qa ky, po qa ai, intriga kari, a kupton. Gjoje sheikin ka i herë, se jam ma para te TikTok shu për live për ti, ndoshta s'ke qenë se si ke pas dashta, kupton, ke qenë çun rruge, ke pas gjujt, ke pas bo, po unë jam 4 vite, jam më para te dhe ta japi këshilla, kupton. Ti bo qa dush, po. Ato avionat s'janë tu na ardhë neve. Qa këshilla, këshilla, këshilla avioni, Ma këshilla vdek avioni. familja, gjo këtu. Me rob shpije, me bo pas na hedh avionat, ai po si dola në kesh monit sot ma e men. Me rob shpije, dhe të avion, me rob shpije, avionët. U mi të të ja bo sherën, bë të bëj bërës në go.